Të rënqetet mishi kurse foton e 10 vjeçarit të pafat, jeta e të cilit u kaput në mes ndërsa priste të kalonte kufirin me griqin. Të rënqetet mishi e të vjen të ulërasësh nga pamjet e radhës kilometrike dhe qindra njerëzve të braktisur deri në kufit e ndërhyrjes humanitare. Jemi në mes të Evropës dhe në vitin 2020 dhe kjo nuk është era e parë. Ky nuk është rasti i parë kur shqiptarët trajtojnë nga qeveria e tyre si njerëz pa shtet, pa dhe pa fat, të braktisur në mes të udhës dramatike. Sidomos pas statusit hartim në Facebook të kryeministrit të Shqipërisë, njeriu të pashpirtë që asgjë dhe askush nuk i bën më përshtypje. Po, ne jemi në kohë pandemie dhe Greqia ka rregullat e veta të kalimit të kufirit që duhen respektuar. Po ku e ke atë Pilivanin, ministër të jashtëm o kryeministri i Shqipërisë? A e di ti çfarë reagimi ka nga çdo qeveri e qytetëruar e kësaj bote, sikur qytetarët e saj të trajtohen në këtë mënyrë dhe mos guxot krahasohesh me anglezët dhe radhën në kufi me Francën. Boll me këto turpe rrjetet sociale po shkon në zyrë dhe bëj detyrën tënde. Boll më. Të gjithata janë shqiptarë që zotrote duhet u puthësh këmbët e duart sepse si çdo vit, ashtu edhe si vjet, erdhën në shtëpitë e tyre të origjinës dhe lan para këtu. Ndihmuan prindrit, u sollën para dhe ushqime, detyra që duhet i përmbushësh ti. Janë të njëjtët shqiptarë që si çdo vit, edhe si vjet, erdhën dhe i dhanë një dorë turizmit shqiptar, gjë që ti nuk po e bën dot edhe duke nxjerr si klon ministrin e turizmit në Rinas me buqeta lulesh në dorë. Lëri pushimet 24 orë dhe bëj detyrën tënde, o Edi Rama. Në mos ke këllqe të merresh vesh me grekun, nis ushtrin dhe çoju një pik uje dy panina atyre qindra familjeve që presin 24 orë prej ditësh në radh kilometrike si të ishin njerëz të askujt. Ata janë shqiptar. Dil nga deti dhe bëj detyrën që duhet të bësh. Bëje, përndryshe do të vras haka e atyre qindra njerëzve që po digjen nga dielli dhe mallkimi i të pasurit një kryeministër si ti dhe mirave të tjerë që u ke rënuar jetën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.